Miqtë e mi, mirëdita dhe mirë se erdhët në transmetimin tonë të drejtë për drejtë, siç do mesdi, do jemi në shoqërinë e emisionit me zemër të hapur, ku ditën e sotme në këtë studio ka zgjedhur një zonjë 35 vjeçare, nëna e katër fëmijëve, invalid me një veshk, të rrëfehet drejt për së drejti në këtë studio. Po cila është historia e saj, na ndjek materiali prezantues. Është vetëm 35 vjeç, por vështirësitë që sot po kalon janë të mbëdha. Dallgët e jetës e kanë sjell sot në studion e emisionit me zemër të hapur për të bërë apel për ndihmë. Matilda vjen nga Durrësi. Ajo është nënë e katër fëmijëve, dy fëmijët e parë, të cilët sot janë njëri 14 vjeç dhe tjetri 12 vjeç, kanë ardhur në jetë nga martesa e parë, ndërsa dy fëmijët e tjerë janë fryt i bashkëtesës. 35 vjeçarja po kalon një situatë vështirë ekonomike, pasi bashkëtuesi e ka braktisur. Veç situatës social-ekonomike, ajo po përballet edhe me vështirësi të shumta shëndetësore, pasi jeton vetëm me një veshk. Një problem shëndetësor që e privon nënën të gjejë mundësi punësimi. E vetmja e ardhur është pensioni i invaliditetit, të cilin gjithashtu nuk e gëzon pasi e ka lënë peng për të shlyer një kredi. Gruaja është endur me vite të tëra në përdyer të administratës së bashkisë, por nuk ka gjetur kur zgjidhje. Gjendur në një situatë të tillë ekonomike, ajo kërkon ndihmë. Drama e kësaj zonje do të rrëfehet në këtë studio nga vetë ajo protagoniste e cila sapo ka parë dhe ndjekur insertin i cili ka prezantuar në pak minuta jetën e saj, e ka nisur duke lëtuar, por që ajo ka zgjedhur të jetë me portretin e fshehur nga gjithë ata që po e ndjekin në transmetim të drejtë për drejtë. Me mua në studio është Matilda Tollaku. Përshëndetje, mirë se erdha. Shikoj lotët e tu, të shikoj ty dhe është portreti i shumë atyre grave dhe vajzave të cilat për fat keq në Shqipëri përjetojnë të njëjtën dramë. Me sa duket në këto 15 vite transmetimit të drejtë për drejtë në këtë studio çdo ditë nga hëna në të premte, shumë Matilda kanë kaluar dhe jeta e tyre nuk vjen duke u përmirësuar, por vjen duke u përkeqësuar dhe këtë duhet ta themi. Për këtë fakt jemi mbledhur ditën e sotme edhe pse në një panel burrash, por do të jemi së bashku për të rrëfyer jetën e një gruaje, ku mbështetja dhe zëri kryesor duhet të jetë ai mashkullor. Unë të falenderoj që je në këtë studio, je nënë e katër fëmijëve, je invalide dhe pensionin tënd të invaliditetit e ke lënë peng për shkak të një kredie. Kjo është edhe drama më e madhe, por edhe mos regjistrimi i dy fëmijëve që vinë nga një bashkëtesë shumë e vështirë e jotja. Jemi gati ditën e sotme, je fort për ta përballuar këtë transmetim, Matild? Mundoj. Do të mundohesh. Do doja të dija në ato pak minuta, ne kemi përshkruar aty që ti vetë ke denoncuar pranë redaksisë emisionit me zemër të hapur. Dua të di, çfarë do të thonë lotët e Matildës? Unë jam shumë në vështirësi. Se ti ke përjetuar? Po. Tashmë kur ishe përballë në video wall, të përsëritur nga gazetarja? Nuk di çfarë të them. Më dua të jetoj vetëm për fëmijët e mi, se nuk dua që të braktisë fëmijët, për shembull, se jam dhe me dhimbje koke, nuk kam mundësi të shkoj të bëj një vizitë. Kam frikë se do i lep fëmijët rrugëve, nuk ka kush më mban. Vetëm për këtë më shumë dua. Pra frika edhe dhe pasiguria për shkak edhe të invaliditetit që ju keni, po, shoqëruar edhe me atë veshkën që ju keni hequr, për cilën edhe ne do flasim dhe e ke pësuar këtë invaliditet, tashmë shoqëruar edhe me dhimbje të fortë koke nga streset që po përjetoj, për shembull, ku fëmijët më shumë pa bukë sa me bukë, duke kërkuar nëpër komshinët. Ble dhe sot që erdha këtu borxhi, gjeta lekët që erdha, se s'kisha. Edhe çuni fillonte shkolla vajtëm dije për ta shuj benin 35 mos gaboj. Thashu nuk kam mundsi, shkroj ti babës vet. Ajo nuk i kthejnë asë një lojë përgjigje. Mirë. Do flasim së bashku, Matilde, ndoshta jo vetëm dokumentojmë rastin tëndë, që thashe dhe njerë ndër vite është rasti i të gjitha grave dhe vajzave shqiptare, thashe dhe njerë gjëndje e tyre sa vjen dhe përkejsohet, kjo është një konstatim të pakton si pas denoncimeve që vetë qytetarët bëjnë pranë redaksisë emisionit me zemër të hapur dhe jo vetëm, dhe tek emisionet të tjera
por kryesisht edhe në televizionin News 24 dhe në televizionet të tjera. Do doja të kishim pak doza optimizmi ditën e sotme, se si mund të rikthejmë atë shpresë që është vrarë brenda teje. Të shikosh atë dritën jeshile në fund të atij tuneli të errët, apo nga jeta gri që shikon, ta fillosh ta shikosh pak ndoshta edhe me ngjyra. Do të flasim për dy nga problematikat kryesore tuajën, nga një martesë dështuar tek një bashkëtesë shumë e vështirë për cilën edhe do flasim, tek mos regjistrimi i dy fëmijëve dhe se si arrite që pensionin e invaliditetit ta lësh peng për një kredi. Mirë, edhe do të jenë specialistët e kësaj studio, të cilët unë i përshëndes në këto momente, është avokati zoti Idajet Beqiri, përshëndetje, mirë se erdhe avokat. Mirë se u gjeta. Në krahun tënd psikologu Eduard Tafe, përshëndetje Eduard. Përballë jush është opinionisti sociologu Alfred Halilaj, përshëndetje, mirë se erdhe, profesor në Universitetin Luarasi. Dua një mendim të shkurtër, ndoshta edhe me doza optimisti avokat, sepse le ta lëm vetë Matildën të rrëfehet në këtë studio, do të ketë lot her pasherë, është humbur shpresa dhe do flas edhe me psikologun pak më vonë, ju në zyrën tuaj avokatore së bashku edhe me bashkëshortin tuaj me zonjën Nexhi Beqiri. Sa raste të tilla në ditë prisni? Raste janë shumë, edhe juve e përmendët me të drejtë në hyrjet e emisionit. E si Matilda kanë ardhur shumë në emisionin me zemër të hapur. Është një problem që e shqetson faktikisht shoqërinë shqiptare, është një problem që kërkon rregullime të mëdha, rregullime ligjore në radhë parë, kërkon një tjetër këndvështrim për këto probleme, sidomos nga qeveria, nga organet e pushtetit vendor, ka nevojë për një reformim në kuptimin e vërtet të fjalës edhe të vetë shoqërisë shqiptare, e cila duhet bëhet më humane, më ndjeshme ndaj rasteve të tilla, edhe duke u kombinuar të gjitha mirë këto, jam i bindur që do të kemi shumë herë më pak raste si Matilda, po edhe kur të kemi raste të tilla, të paktën do të përballohen ato gjërat që janë minimum i etik. Domethënë këta njerëz të mos vuajnë deri në këtë shkallë sa të mos e çojë fëmijën në shkollë, se s'ka me çfarë ta çojë, se ajo duhet, se shkolla erdhi dita e shkollës. Dhe asaj kjo gjë i duhet urgjente, nuk i duhet sa dali ligji apo sa dali vendimi i bashkisë të tjera me radhë. Gjithsesi, ose sa dali vendimi, ajo nuk pret se do vizitohet edhe ai mjeku kudo që të shkojë, domethënë asaj do i duhet jo një ilaç që çfarë do bleje, çfarë do marri në këtë drejtim. Pra duhet të sensibilizohen të gjitha këto faktorë të bën bashkë dhe pastaj ato që janë më emergjente dalin ato më njëherë dhe pastaj priten edhe të tjerat edhe plotësohet edhe del më mirë kuadri. Ju thoni që faji i rrëfimit të ligjeve mbetet për rastin e Matildës dhe jo vetëm, por janë shumë, janë shumë të tillë, janë shumë të tillë. Ajo ndihma sociale që ne themi, ajo është thuajse, domethënë, thuaj inekzistente. Me atë asnjë gjë nuk mundet. Ajo është thjesht dhe vetëm kështu sa për të largojën, themi ne, se as gjakundi nuk të çon ajo me ato shuma që jepen. Gjithsesi ne këtu jemi një panel që më shumë jemi si kështu specialiste, opinionistë burra, po ne jemi të bindur që Matildës këtë problem do t'ja zgjidhë një grua shumë urgjente. Dhe ajo gruaja që do të jam i bindur unë që ka njerëz ajo që ndjekin shumë mirë këtë emision, mos edhe vetë është kryetarja e bashkisë Durrësit dhe jam i bindur 100% që ajo do ta presi Matildën, do t'ja dëgjoj shumë mirë çfarë probleme shka, çfarë hallë shka, çfarë shqetësime shka dhe ajo do të gjej të gjitha rrugët, jo vetëm ato që i ka të funksionit të saj, por ajo do gjej sepse di të mobilizoj edhe faktorët e tjerë, shoqata e tjera çfarë janë, që ta nxjerrin nga situata që është. Gjithsesi, atë nevojën urgjente që kjo ka për momentin edhe sa tha, mund t'ja zgjidhim edhe ne këtu në studio, po pa e thënë, do t'ja ashtu më mbrapa në asaja. Gjithmonë i surprizave, po avokatë? Po që t'eci të paktën të qoj fëmijit mos ketë problem për shkollën një, t'i qoj në shkollë dhe vetë vizitohet vetë të marri diçka vetëm. Okej, unë të falenderoj avokatë si gjithmonë i surprizave, me njëherë me një koment të drejt për gjitha ta që në ndjekin, dhe kjo është ajo
doza e optimizmit për cilin kishim nevoj pak në fillim të këti emisioni. Është vrarë shpresa, pam jetën e Matildes të përmbledhur nga gazetarja në materialin prezantues dhe vetë Matilda që kishte videohollin për ballë saj e shikon të jetën si një deja vu dhe me njëherë fillon të dhe loton të dhe e kapa i emocioni për të mos u shprehur ashtu si ç'duhet thellë. Teksa ajo ko më partë pakton në redaksi Eduard ka bërë edhe denoncimin e saj. Mund të më thuash çfarë po ndodh me këtë zonë? Në fakt pata mundësinë Matildën bisedoj pak më parë dhe më tregoi pak gjithë historinë e jetës së saj. Ajo ka vazhduar martesën e saj që në moshën 18 vjeçare. Edhe për hir të vërtetës edhe Matilda na ndihmon me rastin që të dyja martesat nuk kanë ardhur si martesa të studiuara. Edhe martesa e parë ka qenë më tepër e nxituar, thjesht për t'u larguar nga familja dhe për të pasur një martesë. Unë mendoj që në aspektin social këtu problematika është sepse të rinj sot ka raste që i shohin martesat thjesht si një traditë ose thjesht se duhet bërë ose janë të detyruar për t'i bërë martesat. Unë gjithmonë kam shprehur këtë që një martesë duhet vi në momentin që njohja është shumë e thellë midis tyre. Nuk duhet të jetë martesë e cila vjen me shkuesi me mbledhësi, sepse nëse vjen me shkuesi dhe mbledhësi do të thotë vjen përgjithsisht pa dashuri dhe pa njohjen e të dy partnerëve. Edhe për aq kohë sa do kemi këto lloj martesash, të cilat konsumohen që në fillimin e herës gjithmonë do kemi këto vështirësitë që vijnë pak më vonë. Çfarë ndodh me martesën? Në momentin që shohin që martesa po pason një krizë, po shohin që po del jashtë trajektorës dur, mendojnë që duhet bëjnë një fëmijë që fëmia t'i bashkojë. Në momentin që këto bëjnë një fëmijë, hyn në krizë akoma dhe më thellë, sepse fëmia ka përgjegjësira, fëmia do kujdes, ka obligime krejtësisht të reja, ndërkohë që të dy prindin kur nuk janë të aftë dhe të edhe pas ndarjes nuk arrin që këta të bashkëtojnë thjesht për hir të fëmijëve ose të dy të plotësojnë fëmijën nga gjithë plani edukues, plani administrues, qoftë edhe juridik siç i kanë problemet sot, gjithmonë do ketë pasojë dhe pasojë të vuajnë nga dy prindrit. Për pasojët e fëmijës do flasim besoj. Mirë, unë të falenderoj vetëm për këtë prezantim të parë, ndoshta nga komenti juaj ke hapur një debat i cili në fakt prej vitesh ekziston tashmë edhe në rrjetet tona sociale për mënyrën se si duhet njen. Ju në fakt keni goditur ditën e sot me mblesin atë tradicionalin i cili troket që është individi shtëpi më shtëpi, kam një djalë të mirë apo kam një vajzë të mirë për fëmijën tuaj, se si është mënyra për të njohur tashmë çifti shqiptar se ky tradicionali është zëvendësuar me atë digitalin nëpërmjet rrjeteve sociale dhe ai një lloj mblesi është. Pra, unë nuk ka rëndësi mënyra se si njihet çifti, por mënyra se si ato duan ta ndërtojnë atë që quhet institucion, akoma nuk e kuptojmë rëndësinë e familjes. Në aspektin tim personal shpesh herë ngjem që u dështoi dashuria. Dashuria është dukuri hyjnore, dështojnë dy palët për të patur dashuri. Mirë, pra se çifti nuk e jep asnjëherë mundësi njëri tjetrit në një njohje të thellë përpara se të marrin vendimin e një martese, pa shoqëria që ushtron trysni mbi çiftin. Që patjetër shoqëria e një vajze dhe një djalit duhet përfundoj patjetër në fejes dhe në martesë. Që është edhe themeli një marrëdhënie është komunikimi dhe mirëkuptimi që duhet të ketë. Nëse këta fillojnë dhe dobësohen me kalimin e kohës, atëherë themeli mund të thyet shumë shpejt. E shikoi vazhdimisht profesorin që rri aty përballë dhe i ka hyrë menjëherë në thelb rolit të tij si opinionist. Kërkohet të ndërhyjë avokat, më fal, profesor, por që mund të ndërhysh në çfarë do lloj kohe edhe me panelin përballë. Nëse je apo nuk je dakord me ta. Ky është roli i opinionistit. Unë më së pari dua t'ju falenderoj shumë për ftesën dhe për këtë mundësi, meqense është hera e parë që marr pjesë këtu. Dua t'ju falenderoj për shkak se emisioni me zemër të hapur transmeton një nyje shumë të rëndësishme të asaj që ka ndodhur dhe gëlon në realitetin shoqëror. Ndaj unë ju falenderoj dhe ju uroj suksese juve dhe gjithë stafit për punën që bëni. Ndërkohë, këtu nuk trajtohet vetëm thjesht një rast, që sigurisht është përfaqësues në problematikën që ka, por që është një rast i cili na bën të reflektojmë mbi sistemin vlerësor mbi cilin ne po jetojmë në këtë periudhë tranzicioni të tej zgjatur. Jam dakord me avokatin që sigurisht njëra anë e medaljes është pjesa ligjore dhe që shteti duhet këtë dimensionin e vetë ligjor, sigurisht edhe me psikologun për pjesën që janë efektet psikologjike dhe sociologjike në tërësi që ndikojnë tek një situatë të tillë, por unë mendoj që më shumë duhet të kulmojmë tek sistemi edhe vlerësor i këtyre ndryshimeve të menjëhershme të sistemit vlerësor,
që në këtë kuadër familja nuk ka ngelur pa u prekur. Mbas viteve 90, profesor, kemi një rënje të sistemit të vlerave? Kemi ndryshim, nuk po them rënje, sepse rënje është pak, po kemi ndryshim të rënje të sistemit vleror të në familje, kemi ndryshim të modelit familjes, nga një familje patriarkale në kuptimin që jo vetëm thjeshtë numrit të madhë të njerëzve që janë pjesë një familje, por në kuptimin autoritetit që ka burri në familje, në një ndryshim, në një sistem ku liria dhe barazia e partnerëve është themelimit në cilin duhet ngrihet një familje, ndaj ka bërë që shumë çka në projektimin dhe në rregullimin e familjes të bëhet e paparashikuar. Ju folët për autoritetin e burrit, por duhet flasim edhe për autoritetin e gruas dhe të gjithë pjesëtarëve të familjes. Po sigurisht që të gjithë anëtarët e familjes kanë të drejta dhe duhet kënë të drejta të barabara. Ne, derisa ta kuptojmë që në familje se cili ka individualitetin e ti dhe nuk është pronë as kujt, pra në qo se ne nuk arrim të reflektojmë mbi këtë, da kemi shumë vështirë dhe rastet tila do kemi mjaftë. Unë jam i traumatizuar nga gjithë kjo situatë, me gjithë se më bënd të reflektoj, edhe për ecurinë dhe historinë personale. Pra, duke u nisur nga historia personale, nga një martesë e parë, e cila... E pa studiuar, si që tha Eduardi. E pa studiuar me të drejtë, si që tha Eduardi, dhe vim të kënjë bashkëtese dytë e cila sërish vjen me dy fëmin të tjera. Apo jo. Shka përkot që edhe individualisht zonja ndosha nuk ka pasur mundësin që të reflektoj për atë që ka i ndodhi herën e parë. Pra, njeriu sa herë kur kalon një situatë në jetën e vetë, do duhet të mos bëhet përsëritës negativist, por të marrë mësimet e duhura, që nëse një martesë të parë më dështoi dhe kisha këto problematika, ndoshta do duhej që të reflektohej më shumë në drejtim të vendimit për të filluar një bashkëjetesë të re. Megjithatë do të mësojmë arsyet, profesor, se pa ditur arsyet nuk mund të dalim në këtë. Patjetër. Edhe pse është krejt e natyrshme që një njeri i cili sapo divorcohet dhe del nga një martesë, gjëja e parë që bën është që të rikthehet sërish ndërtimit të familjes, dhe kjo është një instinkt krejt natyror, por sigurisht në herën e dytë do duhet që njeriu të matet më mirë dhe të reflektojë më tepër. Në fakt ky është këndvështrimi, profesor, vetëm i asaj çfarë dëgjuam në insert në mënyrë të përmbledhur. Por në qoftë se do t'i bëjmë një analizë të dytë, rastit unë nuk e di, sepse shpeshherë ndodh edhe me panelin përballë, por edhe me opinionistët që ndryshojnë mendim gjatë rrugës. Pse e them këtë? Sepse Matilda dje ka qenë fëmia. Sot është gruaja dhe nesër do jetë prindi. Pra, në këtë trajektore, në këtë trekëndësh, në këtë rrugtim, e kupton, nga Matildën fëmia e dikujt, në Matildën grua sot, bashorte e dikujt, nesër do jetë prindi i atyre 4 fëmijëve dhe çfarë duhet përcjellim ne tek brezi i ri tek ata fëmijë për t'i bërë një individ të shëndosh për shoqërinë. Por shpesh në këtë studio ndodh edhe ai rrethi vicios ku Matilda vjen nga një familje patriarkale, e shoqëron atë edhe si bashorte, por e shoqëron edhe në të ardhmen, edhe si prindi atyre 4 fëmijëve dhe ne duam që ato 4 fëmijë sot të jetojnë fëmirin e tyre, nesër të bëhen individ të shëndosh për shoqërin dhe të kenë edhe ata familjet e tyre të shëndosha. Dhe kjo është shqetësimi profesor. Për këtë jam shumë skeptike që këto 4 fëmijë nesër a do jenë qytetarë të denjtë të kësaj shoqërie për të ndërtuar 4 familje të shëndosha, ndoshta Matilda nëna e tyre nuk e ka mundur dot këtë mision, a ka ardhur kjo si problematik ku Matilda është rritur në një familje të tillë? Këtë analizë të thellë duhet bëjmë sot, jo vetëm për Matildën, por edhe për gjithë ato gra dhe vajza që na ndjekin drejt për së drejti. Prandaj ju falenderoj, Matilda, që jeni pjesë e kësaj studie dhe shikoj dhe më vjen keq që ndoshta ndonjëherë kur ju vendosni për ta fshehur portretin tek teleshikuesi, ai nuk ka mundësi të shikojë dallimin nga ju Matilda që lëtonte në një Matild ndryshe më dukesh. Tashmë sa po ke dëgjuar komentin e gjithë panelistëve të mi sot. Është kështu Matild, ndihesh pak ndryshe? Ndoshta një buzëqeshje e lehtë shikohet aty këtu në portretin tënd dhe për këtë më vjen mirë. Jemi gati ta nisim rrëfimin bashkë, dashur? Po. Unë jo më kot thash që ti je vajza e dikujt apo jo? Po. Si ka qenë fëmiria dhe rinia jote Matild? Unë jam vajza i Mertëllakut, babin dhe Nurie. Ata jetojnë në Itali, i kam marrë vllaj, ati janë pa dokumenta dhe jetojnë atje. Në momentin që unë kam bërë këtë zgjidhje, që kam marrë këtë
Bashortin ata nuk më kanë pranuar. Edhe unë kam vazhduar jetën pa asnjë lloj mbështetje se nuk kisha rrugë tjetër. Edhe më kanë erdhur fëmijët në jetë, po vetë i kanë përballuar çdo gjë. Pra, Matildi sot je braktisur nga familja jote origjinës për shkak të zgjedhjeve që ti ke bër? Po. Ti ke bër këto zgjedhje? Po. Mirë, flasim pak si e rritur ti në fëmirin dhe në adoleshencën tënde në familje. Me pak mundime, po normal më kanë rritur tamam, më kanë zirë në jetë, do me thënë, më kanë plotësuar kushtet, me të mirë, me të keqë nuk më kanë braktisur asnjë. Sa fëmijë keni qenë ju? Ne kemi qenë tre. Do më thënë, jeni tre fëmijë, jeni tre fëmijë, po. Jam unë, pasaj është vllai vogël. Pra ti e fëmija më i madh apo je fëmija më e vogël? E dyta. E ke motor apo vëlla më të madh? Kam dy vëllezër. Ke dy vëllezër dhe ti je vajza vetme e asaj familje dhe je në mes të dy vëllezërve, një më të madh dhe një më të vogël. Si e mban mend fëmirin tënde, adoleshencën tënde në familje? Çfarë mban mend disa nga këshillat që prindrit të jepnin apo edhe vëllezërit qoftë? Edhe vëllezërit edhe prindrit gjithmonë kanë folur për shkak të mos gabosh, mos po nësi të rinjt, nuk ti ke qenë në fshat në atë kohë? Jo, në Pogradec. Në Pogradec, brenda në qytet, apo jo? Çfarë arsimim i ke? Vetëm 8 vjeçare. Po pse? Po, ka qenë babi çik si fanatik, kështu nuk më linte me vazhdu shkollën. Pra vjen nga një familje ku vajza e vetme asaj familje, edhe pse brenda në Pogradec, nuk mund të studionte më shumë se 8 klasë shkollë. Pra arsimin e detyrueshëm. Ti në atë kohë si e mban mend veten një 15 vjeçare? Kishe ëndra për jetën? Doje të studioje? Çfarë nxënëse ke qenë? Normal, kam që nuk është se kam qenë mirë fare, po kisha qejf të vazhdonja për shembull. Nga arsimi i detyrueshëm, unë do doja të dija nga shokët dhe shoqet e klasës tënde, ku përfunduat edhe provimet e lirimit. Mund të më thuash pak, vetëm ti nuk vazhdove? Vetëm ti? Unë nuk vazhdova. Vetëm ti, të tjerët vazhduan? Të tjerët nuk e më ka marrë atë fundin e shkollës, se nuk më la babi, më ka hequr nga shkolla. Ti si dhe asë provime? Edhe asë provime të klasës 8 nuk e kam dhe. Ti nuk e ke kryer ciklin? Nuk ka marrë asë dëftesën e klasës 8. A mund të më thuash pse çfarë ndodhi? Nuk më linte babi, ishte edhe sot e kësaj ditë është tip fanatiku, për shembull, nuk është ecën me kohën. Mirë, Matilda, mund të më thuash pak 15 vjeçë çfarë boje në shkollë, nuk shkoje? Në shtëpi. Vetëm në shtëpi? Po. Në shpirin. Arrije të dilje të kam kishe? Kam pasur mamin e sëmur, pasaj me zemër, me tension në rajon, në një vit nuk ungrinte fare dhe i benja unë punë të shtëpisë. U bërë një me dy vëllezërve dhe babit, vetëm në shtëpi. Pra, u ktheve në rolin e nënës tënde, duke i shërbyer dhe asaj. Po. Mirë, po kjo ka zgjatur vetëm një vit, po më thua. Po, pastaj, kush ishin ëndrat dhe dëshirat e Matildes? A kishe ti një shoqëri, a dili argëtoheshe? Jo, nuk kishe, jo. Asnjë lloj, vetëm një mbyllje totale? Po. Që në fëmijëri dhe sot e kësaj dite atë jetë vazhdo. Dhe si arriti martesa jote e parë? Atë kishte vllai im shok atë bashortin e parë dhe sot aty nga që isha shumë e mbyllur dhe kujtoja se do çlirosha dhe u dashurova me te, me mori. Bëra fëmin e parë, filluan ato sherret që më çunin e parë. Desha ndashe babi, thoshte nuk ke për të ndarë se është turp, se edhe zjata bërë dhe çunin tjetër, në një vit e gjysëm dëfirejnë të lozin çunat. Pastaj u shiti me shtëpi se unë u smura vajta në Tiranë që hoqa veshkën. Kam ndëntur një muaj në reminacion në Tiranë. Edhe kur jam kthyer unë ajo kishte shitur me shtëpi me çdo gjë dhe jam kthyer te shtëpia babit. Nuk kam ajo babi aty. Pra, Matilda, për ta kuptuar, ndoshta drejt edhe për teleshikuesin, ti ke qenë një vajzë izoluar brenda katër mureve të shtëpisë. Nuk dilje, nuk kishe një ditë ku ti mund të dilje, mund të shoqëroje nënën tënde për spital ose vëllezrit e tu të dilnin me ty. Po përveç me mamën që dilnin ndonjëherë. Po jo që edhe ajo s'ka qenë shumë. Pra, ti në moshën 15 vjeçare asnjë lloj kontakti fizik me njerëzit dhe me botën jashtë. Dhe i vetmi person që vinte si një shok i vllajt tënd të madh në familje ishte ish bashorti yt i parë. Po. Ti mendove se u dashurove, sa vjeç ke qenë ato momente? 18. Sa? 18 vjeç. 18 vjeç. Do më thonë, a i ishte kontakti i parë dhe ti mendove shpresa e vetme për të larguar nga i izolimi ishte të dashuroheshe me këtë person, apo jo? Po. Si u prit nga familja jote kjo lidhje? Ata nuk e pranuan. Nuk më pranuan asë mua, përsa mu, se pa pyetur, pa gjë, pse direkt, dhe me thëmë pa na pyetur neve. Pris një që të tipnim ne, ku doshim ne, jo ku duesh ti, thoshte babi. Pra babi kishte bërë një planifikim, ti të mos vazhdoje studimet,
ti të merje personin që do kishte planifikuar familja pa. Dhe ti dole jashtë parashikimeve të babait tënd. Dhe me personin në fjalë, me ish-bashortin, kishin diçka tjetër apo thjesht ideja që nuk ishte personi që ato kishin planifikuar për ty? Jo, nuk kishin asnjë gjë tjetër, vetëm se nuk doshin që unë ta bëja atë veprim pa Mirë, do t'i rikthemi këtij momenti që ka qenë vendimtar dhe kthesa e jetës tënde Matild, ndoshta pasojat e cilës, prandaj thash duhet bërë një analizë e thjeshtë sepse ti në atë kohë ke qenë fëmijë, sot je grua dhe nesër do jesh prindi atyre katër fëmijëve. Pra, duhet të mësojmë nga e shkuara, e tashmja është shumë e vështirë për zonjë, por edhe për shumë zonja të tjera, por e ardhmja të paktën të jetë e përmirësuar, jo vetëm për ty Matild, por edhe për katër fëmijët e tu. Ndjekim publicitet dhe rikthehemi njëherë në studio.